Ja morëm Dautit mive në sheftë dhe jekem. Kurkush nuk e ka ditë ku jem ka shku. Pa lejen e Dautit? Pa lejen e Dautit. Jekem na me nivë, shkum fshatin Isniq, prej fshatit Isniq, tash faktikisht në kryt fshatit Isniq, ish magjistralja Pejë Deçan. Niven e lëmë te shkolla e Isniqit, edhe na beke me thonë jo 300 metra nashta kom me ecë prej atyshit për në magjistrale. Hecëm, ish udhëkryq. Magjistralja dhe ish rruga ku ish thirret rruga e Gashit. Unë edhe Agimi e nxumë pritën në anën e djathtë rrugës, Fatmiri edhe Astriti në anën tjetër. Edhe tu pritë se asoj të lëvizë që në shkijet ka njerë. O konë ora 6:20 në mbrëmje. Neve po mrri aty na iki veç një kerr, na met merak, hajt tash kur vjen tjetër, ja vjen a s'vjen. 5 minuta nashta s'kemi prit. Ka ardhë një mjet, nuk e dishim çka është. Veç dritat ja shishim, ka pas borë, diku nashta një 5 cm borë. Po, a ki pa pi bore duket ndryshim krejt. Po. Edhe na ishim pozicionu mirë, po ishim breg shakti ish, breg asfaltit. Unë isha hi në shakt, faktikisht edhe mortoja 150 që e kisha. Agimi e ka pas një mitrolez tipit PM, i thëshin po shko mitrolez i lehtë, po u konë armë shumë e shpejt për akcione, u konë armë për krime. Edhe vendosëm, tha unë po i gjuj po i habiti, tha kur t'i gjuj ja hupi kontrollën, tha ti me mortoj. Thash, okej. Tha veç mos i le mu afru krejt afër, tha gjuj pak më larg, si le të hupin kontrollën, ta më në mërin të une. Astrit e Fatmirin të tre nanë. Tash me pështu prej neve nuk pështojshin prej atynve. Fatmiri e kish topin e dorës me veti. Unë e ma shumë u tutsha prej Fatmirit, thësha kur të është afër meje, thash Fatmiri gjunë me top dorës të na mytë edhe neve kënej. Se ishin predhat me nitroglicerinë, nuk e disha çfarë i ka shtin të. Se me nitro e të sakatan. Po kur është afru, kur një distancë nashta një 15 metra 20. Agimi ka qujtë në ta, edhe ata veç e hupën kontrollën, unë jem qu me mortoj. Bam, ai tamam ka kalu ka unë në pjesë të pasme e kom godit. Me mortoj për një herë unë ato, për një herë plumi mu këto. Njëjtën kohë. Edhe kombi veç Astriti për të tërëson mortoj edhe Astriti. Bum, në tonë, Fatmiri midis rrugë ju ka dalë. Me kallasha bërë, këta të gjujtë, të na unë krejt fitil, u bo e kombi. Bile kur e kanë kap dy mortoja, qaq, po më duket, a u konë me benzina, çka u konë puna, nuk e di. O shkoq pi toke, detonimi hava gjujtë, buf, ka eksplodu, krejt o kollë flakë. Po, ky është rasti ku ke përfundoi plagosur, Kur jam plagosur, në po që aty e kom hongër plumin, ma ka shpu pancirin, ma ka shpu një pull t'jelekit, dhe sot e kom mrena atë plum.